Degradimi rrugës që lidh fush Milotin me superstradën Lezhë Laçë dhe disa fshatra të Kurbinit ngriti në protest banorët. Banorët u mblodhën në afërsi të superstradës, duke kërkuar ndërhyrje në këtë segment rrugor me gjatësi 5 kilometra, që është dëmtuar plotësisht. Asfalti është çarë në disa pika dhe janë hapur gropa të mëdha. Na ajo rrugë, kjo rrugë ka vite që është ashtu dhe nuk vjenhet dorë. Na kërkojmë të bëhet rruga, të pastrohet rruga, të vinë kalamajt që gjithë fëmijët kjo shkolla, kalojnë makinat pa dëmtime. Jo zhavor, asfalt, se me zhavor i kur bje shi i, e nxjerrin prap gomat e kamionave. Kur dhe kamioni dridhën kalamajt mdjept, ajë që ka mdjept, s'kina mua mdjept, s'ka nejk, po ajë që ka mdjept i fëmi dridhët. Rrugën ka thonë maj lindë dhe të baj ka 4 vjetë. E shë ka bo, shka për të bo. Ato dur votet, me mor votet për veti, e në neme në lomë rrugë madhe. Kalimi mjetëve të tonajit të rëndë që marrin inerte në lumin matë ka kryuar këtë situatë, thonë banorët e fush Milotit. Banorët kërcënuan se nëse autoritetet nuk do të marrin masa brënda 10 ditëve, do të përshkallëzojnë protestën deri në blokim të rrugës. Ku bëhet nga popi, pushteti duhet t'i përgjigjet. Na kanë kërkuar fat për ta riparu. Në qose më në 10 ditëve, rruga nuk do të riparohet, fshati do të blokojë rrugën, edhe nuk ka më lëshime. Sa është e treta e katra herë që mlidhna. Që prej ndërtimit të rrugës së re nacionale Lezhë Laçë, ky segment rrugor është lënë jashtë vëmendjes nga institucionet përgjegjëse, duke penalizuar qindra banorë të këtyre zonave.